Duke qenë se ka ardhë është kohë atë e kurbanit, dhe bo kurban për atë i cili ka mundësi, jetë dy fjarë rëth. Kurbanit është mira që robi në qoftë se ka mundësi të theri kurban. Të theri kurban. Ato të pak të përmendin tonë ku jetën, ajo që ka hyrë për kurban, për mish kurbani, është dashi ose delja, më mirë dashi, cjapi ose viqi, cjapi ose viqi. Lejohet edhe, dhe më thonë, jo vetëm mashkulli, për edhe femra. Mirë po, nuk synohet cilësia mishë, se i vogli e ka mishin më të shkishën, se sa i madhi. Por se, në këtë rast, dhe më thonë, i vehet kujdes sasisë. Pra, këtë një moshë të caktume, dashi, cjapi, ose viqi, të arrit një moshë të caktume, e cila hynë dhe quhet, konsiderohet për mish kurbanin. Për dashi, është e mira që t'jetë një vjeq, i këtë mushur një vjeq. Kurse, për cjapin edhe viqin, t'i këtë mushur dy vjeq. Mirë po, kam thonë djetarët, në bazën dhe të argumenteve nga profetit sallallahu alejhi dhe sellem, që në qoftë se kemi dashin dhe kure nxjerrim në tufë nuk dallon nga ai që është i madh, pra ka marrë zhvillim, atëherë dhe ky lejohet të theret për mish kurbani. Por se më e mirë është ai i cili është më i madh edhe që ka mish më shumë, se edhe të tjerët përfitojnë më shumë prej këtij kurbani. Gjithashtu vlezër, prej sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam është që mishi i kurbanit të ndahet në tre pjesë. Mishi i kurbanit të ndahet në tre pjesë. Një pjesë e han personi i cili ka therrur kurbanin, një pjesë tjetër e shpërndan tek farefisi duke pa atë që i cili mund të ketë më shumë nevojë, dhe një pjesë të tretë ja shpërndan fukareve, një pjesë të tretë ja shpërndan fukareve. Kjo është më mira në ndarjen e mishit të kurbanit. Gjithashtu, është mira që robi në qoftë ta theri vetë kurbanin. Ta theri vetë, Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Mirë po, në qoftë se nuk di në therë, nuk ka mundësi, nuk do rëndo, atëherë dhe tjetë prezent kur theret kurbanin. Si kurse në të shikoj profetit sallallahu alaihi wasallam, namat e besimtarë duke thonë, hajde shife kurbanin ta, hajde shife kurbanin ta. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të najabi neve për njërësive dhe begatidhe të ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të najfali neve gjunahet. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të bëjë këtë baran gëzim për të gjithë muslimanët. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ja largoj çdo hap, çdo siklet besimtarëve në këtë barëm. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na japin edhe bereqet në vetet tona, në jetën tonë, pasurinë tonë dhe në fëmijët tanë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që dhe haxhilerëve t'ja lehtësoj atyre haxhin. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ja largoj çdo muslimani, çdo breng dhe çdo hap që ka, dhe t'i ndihmoj ata kudo ku janë. O sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.